Të gjithë. Them që jemi ma mirë neve këtu e burë që se qenë kongë. Dimër, e lejmë, pas të shemë këtu. Si s'ta morën shembu i herë më burë. Pas taj këtu. I ta bërë këtë të Meloni. Meloni është detyruar, për shkak se shteti asaj që ka pasaportë italiane, është posturuar në mënyrë të paimagjinueshme për popullin italian. Mënyra si kanë trajtuar atje, ku vetë viri ka Rafi Gru, vetë ministri, është shokante për Europën. Domethënë, aty vetëm 20.000 fëmijë s'ka asnjë rëndësi. Më beso këtë që po them. Marrën ja ulin kokën, një shtetas të tyre, reagojnë që opinioni publik. Ky është operacion mediatik, ky është operacion imazh, ky është operacion perceptimi publik. Po t'jap rastin tim në Shqipëri. Ne shkëshim proteste me polici, kohën e pandemisë. Dhe morën vesh që këta kishin marrë urdhër, na pengonin, më kupton logjikën. Ishte hera parë të pengonin, se kishim bërë 4 herë atë rrugë. Edhe ne që ishim rreshtu aty para policëve, duke thënë, ne do kaloj, ju nuk do kalon, ne do kaloj, ju nuk kalon, ne do kaloj. Atëherë filluam neve. Soros, si ministri i brendshëm, Soros, si gruaja e tij, Soros, telefon ministri i brendshëm na la. Problemi ishte që ne da ditë e mirë si të arrestonin, si mos të arrestonin, si të na lenin, si mos na lenin. Pse? Sepse ne ishim në lojën që po lushim shamat me ta. Ne sa veta ish? 1000 veta maksimumi, me raste më të mirë. Gjithë opsionet ta. Media bën lajm kur të arreston policia. Apo kauza jonë kundër vaksinave do ishte më televizive. Por çka kishim dalë aty? Për veten tonë, po ne s'do vaccinosh. Ne kishim me ndërgjësu miletin dhe me kompleksu shtetin. Ne fitonim gjitha variantes. Kështu është dhe puna e këtyre. Po ti lesh, apo mos e u bësh, që do vishin prapë, dhe se ta bësh. Se qëllimi i tyre ishte diskreditimi Meloni dhe kushdo tjetër,